Ç'kemi, shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Nuk o gangster, Semi e Se famshëm. mi është sharraxhi, më vlla, se mi Nuk o sharraxhi Semi o Klajd. Ti sa se mi sharraxhi, se mi e zanë gjithë TikTokun më shok. Edhe Po më po, mua atje zonë. është një njeri i mirë Semit, një ma, nuk ka lidhje me sherrët Semi. Oj, Semi triga. një lëshaj, parin. Jo, jo, rëp të motës, se më të ashaj Semi, se më qenë të lashaj me emër. Boni gabim që tha FLM, ma mirë që ma tha. Po si i ke muhabetet me kryeministrin? Bone gabim ose më rëp të motës që ashtë kryte FLM. Kryeministri i kuj më? Pasha zotin. Kryeministri i kuj më? Kryeministri i Klajdit. Bone gabim. Shumë mirë bane që ma the FLM. Plum të kari. Tani si i ke muhabetin me Semin në Dubai? Po e kam lanë për naltit parupit të bish, sepse se kam shet për që më zanë me ta për parupit, kam lanë hallet vetë dhe s'mere me ta fare ma. Dakor? Bino, Kash. respekte, bro. Po ne je zhanë të ka, s'ka një muni zhanë? Se bani zanë Ja, për duket një muni? Ja, s'ka një bu. Se... Hape të shevat e gjuje, hape pak. A të me gjynë një zhanë e gift. Po, të më gjynë e gift, pe. S'm ka gjytë asë njëherë. Më që tha FLM, a kuptoni, mori ki, ta shohim tani. Hape, lënë. Tani ti për momentin që ka për me gjytë Semi, në zhanë. Pa, më falë lek për të bukët. Sa të tazh ke, sa ke shkujt te dora sa dy vëlla? Ha? Sa ke shkujt sa dy? Luan Semi. Ja, s'gjy Luan Semi, bir, vetëm hapa lën kot, se s'gju Semi Luan. Tha FLM se dësh mu zanë kita një, tha FLM. Unë tha sherra gjit, sherra gjit e TikTokut. Ki sot, FLM. Ta eshim që të Medinën se në rrëti ka karikot. Kështu e ka po sebi gjithë po, kështu e ka po sebi gjithë po me bu, bir. Gjithë po, kështu e ka po me bu. To Ka ka gjyt thonë, vet, ka gjyt vet vet Luana. Luana thot. Njëoni. Kur? to ka thotë njëoni shtu, komentuese thot, i ka gjyt vet Luana 2-300 ke thot. Jo, rëp, s'm ka gjytë dhe Luan në mu, ku më ka gjytë? Pse rrani o komentuesa pa lidhje? Sa i nati kam rrenë zë dhe. Ke bën famë çto kohë domethënë. Ke rrjetin. Po nuk du famë, pa ti thjesht jam hak mars me këto që më përdorin gjithë, bir. Unë ti kam qef me taku. Ndërë, për ne futëm live me ty se kam qef me taku, se gjithë thonë një të ulë vetën që futesh me një që nxori para spatës e shoku, këtë thonë, po unë, Para spatës të ka ngjet, të ka dhjesh ajo goja e shpirt si e ke. Që rëp, je bëri famshët me stirit, o s'ta më stresoj seni Dubai rëp të motrët e. Ç'a nga të Jo, rëp, me atë që shkujtë folë se të folë ma, bish, po bëni gabim, pasha zotin. e. Më duket je ka të me ngec me Semin ti. Jo, rëp, të ngacaj Mezi me e ka mua, pret me ngec. Pasha zotin e të ngacaj me mua, pasha Allahun, për atë zotin. Po çfarë ndaj, të ka thënë një gjë të keqe. Jo, po s'ka faleminderit, si i bi që e ka marrë shetmin e për vetë, se bi gjasma, kjo është se bet me zanë, se unë e di që, e di që unë, Më fut tot. Si e ka lut? Ne. O klejt kurti, ku jetë shifsha të vdekrit. Pjedh e rap shmutit, qifsha Mas për njerë se shajna banda. Qifsha racën pjedh. Nese, o sa më stresoj me rëp shkrirë. Ta shi O, familjen pjedh e ju zor, mos hare këtu për shasi të kume, ta shi racën, ta shi pa dhe në një muhabet serioz. Rëp stresoj. Ta futi banditi me stil për të. S'ka problem për burr, nuk du banditi veç mu taku. Ha bandit. Nuk ka të fus me stil, po i fus njerëzve gjithmonë në ti e ke pa. Po më marrë, mirë, futa pak tri pak që të bëm abetun ti 17-a. A ka mundësi ti dropshet me i lanë në qarkullim me komente si të më. Ha? Jani ti dropshet, kur do unë këtu tani me një njëri, a kupton të çan, ti dhe këtu pa qenë lapin 50 veta për me të shajt ti, po s'jam ti fut unë. Nuk e fus më shumë se shoh. Ha, ça ma vetën më bën? Jo, re, po s'ua sa stresoj sebi Dubai rëp të botrët. Po qa boni, o vlla, ta falim majës, o vlla, s'ta në gjë të keqe. Jo, rëp, të sa falmes. Ja, more, ka shaj. Aha. E Sa di falmes të programin më ngas në mua, E bir. di programin vetë ky, ku ta shojnë mileti këtë. Rëp të psa se të më ngec me mua, shoku. Lea bën punë vet. Po me punë leta, çfarë më ke? Ai ke marrë leta ta las, si kanë. Ma si gja, kam letra psikiatrie. Si me pas pasaportë o bandit? As skanon, as skanon travel dokument me me lëviz. A di ky, a di gja, kam letra të psikiatrisë, i hipi makinës dal midis qytetit, ma kari sa ka shtet, a ekzisto hasëm, a ekzisto pidh motër. E di që kanë morë zuzak, e kanë morë përsi Po ky Elmajo, po ky Elmajo, ku është ky Elmajo? Le Elmaja, Elmaja që një mirë, Elmaja sa herë ka fol ti, Elmaja s'fole gabim atë sa herë ka thënë Elmaja mos e shaj banditi se kam nejt me ta, po ti e varikari në shok me rëp shtëpi, se Elmaja Po varikari, po varikari është ai që rregull e kam shati mua e ka ngrënë. Ja, po ai s'ka ça me bë mor vlla, se ka ça me bë, ka ça me bë. Po ka thënë 1000 herë rëp ka nejt mos më shajt asnjë, Elmaja gjë pak mu. Të ta tham i gjë bandit. Pasha zotin është i vetmi është i vetmi djalë në Londër. Pasha të madhe zot i vetmi djalë në Londër që kush ka thënë shaj kët, shaj atar. Për atë zot ka thënë mos e shaj banditin, mos e shaj tjetrin, lenja më shok kohës, më ka thënë, që se ke gjë me ta. Mos i bjerë qapel majës rëpë të botrat, për atë zot. Po tani ju e keni bërë çështje inati TikToku në shok, të gjithë të shoku. Ja, për shumë si që vjetë semi nga smon mu tani, a kupton, unë si dhe mirë, nuk i bim qapë, a kupton. A njeh që Pinokun në 17, a? Po, e kom, e kom shok, e kom jaran. Ata shpjegën një gja. Gja mu gja. Ka dalë par, a të më gjurë pak o ti bandit. Fole po, ke. Sa e paropi ka 20.000 euro, 20.000 dollar, tha vetëm thuj, më ka fut Alex Visha dhe më ka fut Semi Dubai, për kokë fëmijëve t'jap 20.000 dollar vetëm për me çto di emra. Dakord edhe me ty s'kam sherr ma. Dhe unë pasha të madhin zot në qësi i kam pranu lekët. Pasha të madhin zot. Dakord, se s'kisha problem i mor 20.000 dollar, me i thanë. Mi i mor me shajt Semin, me shajt dhe Alexin, me a shajt dhe Eli, masi t'ja me 20.000 dollarshin, duke shi dhe Rumune, një njëkohësisht. Dakord? Ti s'ta ke leket për para, tha. Kurse unë se bëj. Tani Semi vjen e mbjem qafë mu, më thot mu FLM, që kjo se bet që ze. Dakord. U tha u ba. Dukagjin si Milano, truti mund dhe zot. Me ku ke për zemër.